Mirëmëngjes për gjithë ata qytetarë cilët kanë nisur ditën e tyre në këto momente dhe sigurisht nuk ka munguar vëmendja drejtuar edhe emisionit Mirëmëngjes Shqipëri, cili ka filluar kështu ditën e tij në orën 6 të mëngjesit me mjaft informacione, zhvillime, ngjarje të dhëna, por po aq tashmë edhe në këndin e të ftuarve. Ne do të vijojm ta mbajmë fokusin ton në kulturë, ajo çfarë duket se është ambasadori më i mirë i vlerave kulturore i shqiptarëve në mbar botën. Tani do të ndalemi tek një piktor shumë i famshëm që ka çmime të jashtëzakonshme ndërkombëtare, ka një punë të gjatë, një karrierë të gjatë, ku sigurisht do duhet ne ta njohim më gjërësisht, është pikërisht zoti Miftar Cubi. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se jeta, faleminderit për ftesën. Mirëmëngjes. Dhe sigurisht puna juaj konsiston më së shumti në ekspozita të ndryshme të mozaikëve me gur. Një detaj ndoshta që jo të gjithë piktorët mund ta kenë si zhanër, por që ka patur jehon dhe po arsi kundër e përmenda edhe në prezantimin tuaj, pjesëmarrës në shumë evente ndërkombëtare, po aq me shumë çmime. Si u bën të ndiheni? Sigurisht që ndihem mirë. Zakonisht gjithë artistët kur përballen me median mundohen të nxjerrin pa vlerat e atyre, se është vetëm mundësi themelore. Ju falenderoj për zemërsisht për këtë. Mendoj se jam i veçantë në krijimtarin time, siç e ka theksuar edhe artistë të tjerë, ish profesor të mi, sepse jam i vetëm mbase që në zhanrin e mozaikut kam gjetë kodin tim, çelësin tim, që punoj me gur natural. Si shkëm thanë dhe herë të tjera, që i mbledh natyrshëm në bregun e detit, që i njof me plan nga jugu dhe deri aty ku kemi detin ton, i mbledh me shumë durim, gur që qëndrojnë në breg të detit, në rrezet e ditët, unë i marë dhe u jap jetë. Kjo është një ndryshim i madhë, sepse guri është për mua dhe elementi forces, edhe ndjej vetën mirë. Problemi është që nuk është se i kushtoj vite kësaj krimtarisë time, që besoj se e kam gjetur vetën, unë i kam kushtu jetën. Jam shumë i lidhur me studion time, me këtë lloj arti që unë voj. Aq më tepër pasaj, më gëzon fakti që veprat e mia ndodhen në vende të ndryshme të botës, në institucione mjaftë rëndësishme, si mrena dhe jashtë vendit. Nëse do një dhe ujo përmend. Do të ishim shumë kurioz për të parë se ku qëndrojnë veprat tuaja, sepse ndonjëherë ne i kemi artistët aq pranë, edhe ndoshta duhet ndonjëherë t'i tregojmë, t'i bërtasim vlerat tona për të kuptuar dhe tjerë, se ndoshta... Prani, thash që ju jeni për tonë të vetmit që nëzini pa vlerat e artistëve. Unë nga natyra jam edhe qik i heshtur, sepse këtë heshtjen time mbulon menaxherja ime, që është edhe bashkëshortja ime. Ajo nuk pushon së reshtëri që punët e Cubit janë këtu, janë andej, janë andej, janë andej. Mu nga i herë bile më vjen edhe jo mirë, shu për gjithat publicitet që më nuk... Jemë të për më desë nga të duhet. Po, atëhere, kur ka shkel Papa Vojtila për herë parë tokën tonë, mua më ngjallë një emocion, edhe sigurisht me ndova ti bëj një portret në mozaik, në mënyrë se si unë e bëj atë. Edhe tentova, e fillova, bora e mbarova, dhe në përmjet Ministrisë së Jashtme, u mëndua që ti bësh dhurat Papës Pasardhës. Dhe në të kohë, e mori zëvendës Ministrisë së Jashtme, zonja Edit Haxhi, bashkë me zonjën Liri Berisha, dhe e çua në Vatikan, ku priti vetë Papa, u pranua si punë, si dhurat. Mediat italiane i dhanë shumë jehon, po edhe mediat tona këtu, për të qenë realist. Papa më ka çu një parë rozare me dorën e tij, që është kënaqësi. Unë i mbaj në studio, për të mos thënë që jam musliman, po unë ato i mbaj, i kam të shejta. Në vijim të krimtarisë time, pasaj me emocionoi lufta e Kosovës, ku pa dyshim NATO vuri vetën e vetë,
sidomos ish presidenti Amerikës Bill Clinton, që unë admiroja shumë, adhuroja shumë si president, në më të vetmit nga ato që unë kisha pa dhe atëherë, edhe thash do t'i bëj një portret për shefin tim. Edhe shpesher me ditoja, thoja që e mbaja aty të koka në studio. Thoja, ose ky portret do rri në studion time, ose do përfundoj në duart e presidentit Bill Clinton. Në fakt ashtu ndodhi, rrjedha e ngjarjeve ishte e natyrshme, erdhi bukur fare, aq më tepër që jam i detyruar ta them këtë, përderisa edhe vetë zoti Bill Clinton portretin që i kam bërë unë ka në zyrën e tij. Duke më dërguar edhe një mesazh falënderimi për portretin e bukur mozaik në pyjet të atyre që e çuan. Një të gjakë më bëllë për presidentin Bush, edhe aje ka në zyrën e vetë. Ku erdi, po vazhdoj, si beluri. Jo, edhe ne nuk duam të ndërpresim, se po nga përqenë edhe historia. Edhe portretet. Edhe kur erdi zonja Merkel, në Shqipëri para 6 vjetëve, 7 vjetëve sa ka, më urgjens më dha një mundësi që ti realizoj një portret. Këto janë iniciativa private, në kuptimin, nuk janë me kërkesa. Jo, edhe me kërkesa. Për shkak të Merkel ishte me kërkesë nga disa instanca që ato ja bën dhurat, sigurisht po mua më shpërblyen. Zoja Merkel njëkohësisht e ka po në zyrën e vetë, më ka çuar një letër. Falënderues. Falënderim. Për gëzimi që i ruaj në studio këto i kam të gjitha. Veprat janë të mëdhaja patjetër, nëse ne do të fillojmë në dimensione apo në vlera? Në vlera dhe në dimensione, pa asnjë. Në dimensione nuk janë shumë të mëdhaja, sepse unë i referohem disa tanëve të artistëve të mëdhej shqiptar, cilët kanë përcaktuar domethënien e krijimtarisë time, që vlerat e këtyre mozaikëve qëndrojnë në faktin se artisti Mëftar Cubi piktoron me gur. Edhe unë i kam net kësaj. Të tjerë artist kanë thënë që këto vepra që nuk gjenë për shemë, nuk janë në për eksterjere jashtë, por rinë në për interjere të mbyllura, në për zyra, në për dhoma, ndeje, gjithçka tjetër. Ato kanë vlerat, si me thanë, të veçanta, sepse nuk janë piktura, por janë në trajtën e pikturës. Pra, qartë. Që hiqen, merren, të mërzitet në një vend, dhe vendosë në një vend tjetër, e tjera. Jam shumë kurios të di si keni përfunduar ju në këtë lloj trajte, sepse e thatë shumë bukur që pikturoni me gur. Si keni eksploruar ju aq shumë me artin tuaj për të arritur në këtë përfundim, që bëni diçka që kam përshtypjen as kusht tjetër nuk e bën në botë? Jo, nuk besoj, është bile është tanë që Mëftar Cubi ngjalli mozaikun shqiptar në për media, rrëmbeu mozaikun shqiptar, shumë lajka të tjera, si më thanë, në base me një kufizim meritash, por është vetëm me bukuroshja e dursit shekullit 3. Ajo që ne... Ajo është e vetmja, dhe pasaj lindje dhe një për bukuroshja e dursit nuk dihet autori, por që është zbuluar nga arkeolog dhe austriak, është zbuluar vonë, dhe më thanë. Edhe lindi edhe një piktor tjetër, një artist tjetër, që farë rasisht pa unisu nga bukuroshja e dursit, por thjesht nga kontakti im me gujë në për plazhe, aq më tepër që unë nga natyra, e ndjej vetën të forë siguri për vetë arsyën e jetës, rrjedhën se si më ka ardhë që nuk o shkoj e minutajit me forë për jetën time, se artin fakt do dhe mbështetje. Pa tjetër. Unë që është vogli nuk e kam pasë të mbështetje, përveç babaj dhe në moshën 7 vjetë që kam qenë, që më blinde në një laps, a i vdiqë farë e ri, dhe nuk kem mbështetur në gjirin e nanës, sepse në linde më ka vdekë nana. Dhe më thënë, ja dedikoj Zotit, që e ka shkruar, unë nuk kam heqë dorë kur nga arti, me gjithë për i peripecitë e mija. Me gjithë atë ka kulmuar në disa ekspozita. Sigurisht, jam pjesë marrës. Një nga cilat unë do doja të veçoja, dhe të përmëndja është ekspozita e Shkodrës. Qëfar kishtet veçanta? Më themi që ajo ekspozit ka kulmuar, po themi një pjesë konsiderushme të punës tuaj? Po, është vërtet. Dhe fakt, unë kisha detyrim ndaj Shkodrës, sepse unë jam nga Malësia Madhe më origjinë, po ju thashë që kam i kyrë zvogli prej andej, edhe Malësia nga Kopliku,
dhe nip në bajs në kastrat. Mërësia male, mrapa e pan edhe atë kontributin tim, se të qenërit intelektual nuk është shkolla, mendoj, po është ajo çfarë jep ti për shoqërinë, për vendin tënë, për popullin tënë. Dhe ato më dërguan në vitet e funit, më dhanë titulli qytetar deri malësisë male, po edhe Shkodra më dha titullin deri qarku të Shkodrës. Kështu që kisha detyrim të hapja një ekspozitë në Shkodrën time, në Shkodrën Loce. U prit jashtëzakonisht mirë. U kënaqa, me thënë të drejtën. Ekspozitat e mia nuk janë shumë të shpeshta, për vetë edhe pjesën e kohës që duhet t'i kushtohen. Për vetë faktin se punë të tua marrin shumë kohë, apo për realizuar një mozaik kam sa kohë ju duhet? Shkon në koha totale, sa shkosh në Konispole, të mbledhish gurët, të kthesh në studio, të seleksionosh, të fillosh prapë të zgjedhësh, të përzgjedhësh. Është disa mujore apo disa? Po disa mujore. Disa mujore, 4 muaj. Po aq. Po ndërkohë, nga mozaikët që ju keni realizuar me kaq mjeshtri, kush ka qenë ai më i vështirë ose kush ka qenë karakteri më i vështirë për t'u kapur nga këto figura që ju keni realizuar? Ka një problem në këto gjëra. Artisti krijon për shefin e vetë, ja u dedikon figurave të mëdha, publike, të vendit, kombëtar dhe nërkombëtar pasaj. Aty duhet t'jesh besnik, nuk mund t'lozish me ato figura, mund t'lozish për figurat mitike që janë kthyer në mitike, për shkak si Adem Jashari, fjala vjen që mund ta bësh kokën si shqipoj aty, lejon, nuk ka shumë vështirësi. Nuk mund ta bësh. Vështirësia është për shkakun kur do të bësh një portret, që nëse do porosh i thotë duhet të bësh të portret, duhet të jetë ai dhe jo Çuni Xhaxhajt apo komshiu. Megjithatë, teksa flasim për vështirësinë edhe kënaqësinë që jep ai, nëse në këtë momente, në këtë ditë që jemi, a keni një punë në dorë, një mozaik cilin ju po e kuroni dhe po mundoni ta përfundoni? Po. Mund na zbuloni kush është personazhi? Personazhi është ai mbreti i Dubajit, mos gaboj, Muhamet Princi, Alabari, i cili ndroi jetë apo? Jo, është tjetri, ky që e morim duke Zajedi. Ky që mban edhe emrin e unë zakonisht vajzëdashtun dhe ti djalidashtun, unë më shumë jam i punës, mbyllem, nuk hapen shpesh edhe emrat. Nuk ua di, nuk ua mbajmen. Pastaj i me shoqe, bashortja ime, menaxherja, ajo turret në pika brapit. Dhe tashi ajo ishte në Dubai, por ndodhi edhe kjo vdekja e mbretit shu edhe në primjet, nuk e di se si, po do përfundoj në dorën e princit. Por është një porosi kjo? Është bërë për shefin tim. Pra e kënim, është sepse është ai që ka kontribuar edhe këtu në Shqipëri për investime. Të bëj ato gjëra që më pëlqejnë mua një herë. Në fakt, jo gjithmonë artistët bëjnë punime për lek. Domethënë, këtë kam arritur ta kuptoj. Ka gjëra që bëhen për pasion. Kjo është vërtet. Shiko, një artist që është e quen veten vërtet artist, ai punon, duhet mbajë dhe familja. Patjetër. Pa që edhe doshesi. Po do bëj edhe dhurata, sepse është mirësi, është njerëzore, por do bëj edhe për veten e vet. Në koleksionin e ti privat, që nuk shiten. Kam punë për shkakun që juve më su pëlqejnë, po unë i mbaj në studion time, nuk i shes të m'japi sa të duash. Ashtu. Dhe mjo dhe pik, nuk... Këtë do të veçonit si pjesën më të bukur të koleksionit tuaj? Kam një cikl për mujnë dhe zanat. Dhe më thanë, disa punë, por në vend të mujtë, kam vu vetën time, unë dhe zanat. Kështu që ato i mbajnë në studio. Zanat mos i lësho. Jo, jo. Mendimi do isha dhe unë. Jo, mi dha asaj zona ne ku. Faleminderit shumë që ishit me ne në studio. Ju falenderoj edhe unë për pjesën. Shumë kënaqësi të ishim së bashku, zbulonim kaq shumë për ju që ndoshta jo të gjithë i dini. Faleminderit.
Flori, është ora 8:16 minuta dhe un jam shqetësuar dhe në fakt ndjej sikur më mungonte diçka, sikur më mungonte një lloj energjie për të vazhduar pjesën tjetër të ditës. I pim kafet ne? Jo, po, unë zakonisht 3-4, unë nuk pushoj pa. Po, pra, po, njërën kafe ne kemi pirë pa horoskopin, pra, se ajo shijon edhe më shumë, kur dëgjon horoskopin, rufit edhe kafen. E qartë, po, ne kemi harruar të japim horoskopin. Merë një kafen të.